O Hacı Polit, që më dy vetë ka rejnat e dojnë mu myt? Hajde fit, pasan, mullet! Qa kemi? O vjedhi kuletën. Kusht ta vjedhi kuletën? Ojni. Aja ke vjedhi kuletën ki? Jo. Qështë e ke jemi ti? Ale dikushe. Qështë? Ale dikushe. E ti? Ale kërkushe. Qështë? Ale kërkushe? Ale dikushe. E qështë vlozen pej babe, pej none, edhe porrehe. Jo, më kurqe nuk e kam, ma vjedhi kuletën. Vjedhi kuletën. Jo, asë në sven jasë. Jetë s'kom prej, këne. Ke prej? Jo. Pasan, kontroluje. Që ma zveshë qëtë? A për gujtë? Jo, ma zveshë. Për gujtë? Sa u? Krajnit, kur i ke prej? Motë. A, me, shtë. Me vakt, miro. Ma të dhem që njëtë këtë po. Po, dhe përstë vamë të vamë. Qëtë cime, qëre që e tipu në kartë mu. Në të qyri më sa? Po sa është, jo. Sa është mirë. Leru Hasan. Hajde. Hajde, ali mirë, ecë. Hajde. Qysh më në përshën e ojnën ma vjedhë kuletën? Fizë. A po ti në e sen? Jo, Allah, shë këshatë më të pashë kur gjo. Hasan. Asun e halakota, asun e gjitha. Ska popre të kush këtu në... Je, ati e gjolin që në thiri. A i ka popi ati. Trenia? Po. Kuar drejt. Gjura ti. Thire Hasan. Po, drën! Qetësi! Hej, gabitu! Nuk thire të ashtu, o drën. O drënu! Vish ma nalë, hajde! Urdo! O drënu! Ja, o drënu, ja. Qo? O drënu! Hajde, tre katër! O drënu! Qetësi, pa dur! Edhe njëherë, tre katër. O drën! Hajde! O drën! Shumë mirë. Drën, hajde ko! Hajde ko, hep! Tire, hajde ko. Hajde gjallë mirë. A zut! Ej, shka u bom bre që tu se s'po mujna me di shka u bom. A ja mërë t'kuletën atina? Kuna? A që ti hojnë që ja vjedhe këtina? Po, a ja ka vjedha? Po që ajo valla, unë e po shpej atje. Jo valla na, Hasoni e kontrolloj. Kë? Po. Edhe nuk ja ka vjedh, spat kur gjajt tren. Qysh spat mërë që aja vjedh i këti kuletën, tani këju kap. U kapën murre, e ju e lëshut. Dishka, hajde, et, pizdë, qërë. Hajde, et. Kuleta jam? Kuleta, hajtë se ta bina kuletën. Qysh jam, e kulete. Pizdë, a për njek donë kjo? Kjo është aji? Kjo është aji? Eri? Eri, bro? Qaj qa të që kesh ullën me të? Mi kalëzaj pak dëvica, po si zesha besë, që ta është e poshë, e lëshut hojnin. Shka pa të me thonë me këto që e lëshut hojnë, di me këna të pa ofta, a? Vete dhe, si që cike edhe ti.